Njerëz të cilët janë të sinqertë nuk vlerësohen edhe keq kuptohen. Në shumicën e rasteve, sinqeriteti duhet të jetë për veten e tonë, edhe sinqeriteti jotë është thënë për dikant tjetër. Edhe sinqeriteti mund të jetë edhe lëndim, që tha parafosja, mund të jetë edhe një pasojë e rrethit tonë, qoftë komunitetit apo edhe familjes. Është e rëndësishme tash në rrafshin personal po flasë për veten që sinqeriteti më i madh është kur e qet kryt në jastak. E rëndësishme është me qenë i sinqert me jastekun ton në fund të ditës. Me mendimet tua, me të kaluaren dhe qysh ti e ke mbyll ditën tonë sot. Kur ti e ki sinqeritetin më të madh me vetveten tonë, në fund të ditës sinqeriteti me njerëzit tjerë është shumë pak i nevojshëm e po thuaj hiç i nevojshëm në kohën të cilën jena të jetu. Do të thënë i bie që ne nuk jemi të sinqert me veten tonë. Atëherë kur nuk jemi sinqert me veten tonë është lëndimi më i madh. Po për të tjerët, për rrethin, ata duhet të pranojnë ty, mu, edhe se cilën prej neve, ashtu qysh janë. Ashtu qysh jemi, po. Dhe tashune nëse vendosi me qeni sinqert me ty dhe e dëmtoj veten dhe e dëmtoj x personin tjetër, atëherë sinqeriteti edhe gabimi edhe në thojza krimi, ata janë shumë afër njëri tjetrit. Menoj që rëndësishme është me qeni sinqert në fund ditës, kur e kam një shprehje e qetë kryt në jastak. Dhe je veç me mendimet e tua. Kush mendimi jam këtë pyetje? Pajtohem, sepse kemi nevojë të jemi sinqert edhe me veten tonë shumë shpesh, por gjithsesi është shumë e rëndësishme që kur jemi me veten, jemi edhe me të tjerët një farë forme. Shumë raste jo. Okej. Po për juve, ne? Si inspirim, do të thënë një nga filozofët më të mirë që janë global, Bertrand Russell, ai ka një parafrazim interesant për këtë pjesë të sinqeritetit. Ai thotë se njerëzit prirën të adhurojnë të duan dikë që është i sinqert. Dhe thotë politikanët apo njerëzit shpesh bëhen si budalla, të duken si budalla, që njerëzit i besojnë se janë të sinqert. Edhe mbase ndonjëherë sinqeriteti e humb baravlerën me budallaj. Duhet të bëjmë një diferencë kush tjiret se është i sinqert dhe kush është seriozisht i sinqert. Dhe këtë pjesë ndan diçka e vogël që nuk mund të dallohet shumë e shumë. Shembull, të gjithë politikanët tek ne janë të sinqertë, të gjithë politikanët janë të pakorruptuar, të gjithë politikanët janë nuk e di çka. A mendon që politikanët janë të sinqertë? Të gjithë pretendojnë se janë të sinqertë politikanët.